Unë jam Kleu Bujku, kam një sipërfaqe për 50 lymësh sera. Jam kthyer nga emigrimi në 2013. Në Greqi zakonisht me bujqësi jemi marrë dhe nga kohë kam filluar me pak sipërfaqe, por realisht duke i shtuar kemi arritur derisa kemi bërë 50 lymë, po në këtë tokën siç e kishim këtu. Kemi investuar këtu dhe jemi shumë të kënaqur. Deri tani nuk pranë asaj që kemi qenë jemi shumë herë më mirë. Të fokusuar më shumë jemi ke domatja dhe ke kumulli. Këto dy kultura preferojmë më shumë, edhe spes të kuq, por këto më shumë. Çdo gjë i kemi perfekte bio, me blet, shplenimin çdo gjë. Produktet zakonisht ne i çojmë për eksport, punojmë më shumë. Në këtë kohë çdo gjë ikëm për eksport. Që me pikat e grumbullimit jemi korrekt, dhe ata kanë qenë shumë korrekt me ne. Nuk kemi pas kur probleme deri tani. I ftojmë të gjithë adeptarët tanë kush ka mundësi me investuar në tokën e vet, në punën e vet, dhe janë shumë herë më të kënaqur.